Pues un detalle, mi serie de canal en ti, unia un gena, de no video en sot, me si se shikoni dhe nga titulli gjithashtu edhe nga lukur që kam kryuar, dhe i tregoj një luk të inspiruar nga vitet 60 dhe përgjatë muajve në vazhdim do ju sjell nga një video për secilën dekadë. Sot do ju nisi me vitet 60 sepse janë të preferuarat e mia. Gjatë vitit gjithashtu do keni më shumë informacione rreth trendeve të atyre viteve përsa i përket veshjes, flokët dhe normalisht dhe make-upit. Pra në që është me fokusuar dhe kjo video, kështu që në që si do një të dini më shumë, ndiqni video deri në fund. Hey, feeling good, like I should, when in dark I walk around the neighborhood. Në vitin 60, fytyra ishte gjithmonë mat, shumë e bardhë. Nuk ishte fare highlighter, shumë pak bronzer dhe për kontur nuk bëhej fjalë fare. Në vitin 60, firmat zakonisht vendosin një foundation shumë të zbet në të gjithë fytyrën dhe natyrisht ai duhet të kishte një përfundim mat. Gjithashtu më pas e fiksonin me një pudër fiksuese transparente për të siguruar që gjithë fytyra do ishte mat gjithë ditës. Dhe në video e keni të demonstruar hap pas hapi të gjithë rutinën. Një ndër trendet më ikonike të viteve 60 ishin vetullat, të plota por mirë të rregulluara dhe duke qenë shumë herë më mirë se sa vetullat e holla me një harkë shumë dramatik të lartë të viteve 20. Eyeliner i karakterizon vitet 60. Tek fotot e famshme të modeles angleze Twiggy, eyeliner është pjesa më kryesore. Që nga i moment, Penelio u bë produkti më i përdorur në të gjithë botën e make-upit. Për ta krijuar atë penel të famshëm, është shumë e lehtë. Duhet të vizatojmë një vijë disi të trashë për qark kapaku të syrit, duke ndjekur vetë formën e syrit tonë. Kjo krijon një efekt vizual të një syri më të madhë si një kukull. Duke vazhduar më pas të tonet e syve, ku masivisht përdorishin tonet të ftohta, kur përfshihesh grija, bluja dhe e bardha. Në ndryshim nga ditët e sotme, ku të parapëlqyera janë shumë tonet e ngrohta. Siç e shikoni edhe nga përzgjedhja e ngjyrave që ka përdorur unë të kësaj bluje me xixa, dhe më pas do e shikoni përgjatë videos ku unë do përdor edhe një ton të bardhë sysh mbi pjesën e eyelinerit dhe poshtë zhvetullës për të zbardhur atë akoma më shumë. Nuk e di se si ky look mund të ishte i përfunduar pa eyelinerin e dytë dhe nëse ju doni të shikoni një video ku mund të mësoni më shumë se si të bëni eyelinerin e perfekt, mund ta gjeni në kanal. Si që thashtë edhe më largë, edhe viteve i 60, që të mdejnë të hapur ishin më të para për qyërit. Pra ndaj dhe unë, për të kryuar këtë efekt, kam vendosur të përdor këtë laps të bardhë nga avoni, kur i mund të përdorin cilin doj që keni, duke kryuar në këtë mënyrë vizualisht një sy më të hapur. Gjithashtu gjatë viteve i 60, qërpikët ishin një must have, pra ndaj dhe unë po vizualizoj pjesën e poshtme me laps kaf, dhe po krijoj edhe disa lëvizje të vogla për të imituar qerpikët falso që dhe Twiggy ka përdorur tek qerpikët e poshtëm. Mosarë pa përmendur që të qerpikët e poshtëm do të vendosin shumë rimel, gjithashtu do përfundojmë dhe këtë look me qerpikët nga Regana Beauty në stilin Crystal, të cilët janë perfekt sepse siç e shikoni kanë atë fillin
doll-like look, pra të shkurtra në fillim dhe në fund dhe më të gjata në mes. Si që shikon në kjo është një look që nuk është për dita, por më shumë artistik dhe një inspirim një atyre viteve, por do doja shumë të përmendja dy nga gocat që unë kam parë në Instagram të cilat janë shqiptare dhe kanë risjell këtë lloj stili në trend, e cila është Francia e pare që kam parë në një stil pak më shumë grunge dhe më pas bëra Mehmeti, e cila e ka sjell në një mënyrë pak më të sofistikuar dhe më shumë modern, por të dy janë të realizuara në mënyrë perfekte, do doja të thoja. Gjithashtu edhe inspirimi im i parë që ka qenë nga makeup bloggeria Beats by Lizzy, që mund ta gjeni edhe në Instagram. Gjithashtu nëse dikush tjetër e ka rikryer më përpara dhe unë nuk e kam përmendur, do doja shumë që ta komentoni më poshtë. Mi qenë se argjohëm ka shumë kohë me sytë, të cilat janë dhe pjesa kryesore një luku të viteve 60, buzët i lënë në një ngjyrë nude ose roze let, sa më afër tonalitetit të lëkurës. Pra e këtu ishte i gjithë luku, shpresoj që ty këtë përqyër, mos harroni të jepni një like, të komentoni cila është dekada që ju doni të shikoni më pas, dhe bashkë shihemi në herës tjetër.